Ekonomia në qytetin e Koplikut ka pësuar një rënje të madhe. Këtë fakt, është vetë kryetari i bashkisë Koplik Ramadan Lika, ai që e pohon. Duke folur për Star Plus, kryebashkiaku Lika shprehet se shkak për këtë rënje të ekonomisë janë bërë bimet medicinale, të cilat nuk tregtohen nga fermierët e qytetit të Koplikut, ashtu si më parë. Këtë vitin e fundit disi kara ekonomia, tu pas parasysh se këtu janë të prirë. Për bimë medicinale, me keqare mund të shprej këtë, po tashma është fakt, nuk janë të knaqur në këtë moment, përsa ko që këto bimë nuk kanë atë që kanë pas para një vitit e ma përpara. Sot, ata janë stok, por kjo nuk do të thotë që do të nalet dëshira ose mundësit, ne përbajmë të gjitha përpjeket e dura, flasë këtë rasht, po shputem dhe sekretari bashkijet, por po flasë edhe në rolin e një administratori të biznesit privat në këtë fush. Shkak për këtë rënje të ekonomisë që vjen nga mosshitja e bimëve medicinale, ashtu si më parë, janë farërat jo të duara të cilat vijnë nga jashtë. Shkaku kryesor është që rritja e sasive të jashtëzakonisht të mëdha për mua, po kjo është fakt. Dhe problemi i dytë, shumë mallor, farna nga më të ndryshmet që kanë hipë vende të ndryshme të Europës dhe ka krijuar një problem të tillë për sa i përket të tjerë. Në mënyrë të veçantë mund ta them peshërebele. Sigurisht që ne po bëjmë përpjeket maksimale që realisht të zhbllokojmë këtë situatë edhe kam bindje që në një periudhë shumë të shkurtur edhe kjo situatë do zhbllokohet edhe gjërat do të ecin kërtyshe. Bimet medicinale që kultivohen në qytetin e Koplikut janë të preferuara kryesisht nga amerikanët. Përveç 2014-s janë shitur në mas viteve pashme, por tashmë ka nisur një rënje sa i përket shitjeve, sepse jo vetëm amerikanët, por edhe të huajt e tjerë që kërkojnë bimet medicinale të Koplikut, duan që këto bimë të jenë originale dhe jo të rritura me farërat e huaja.